Drejtoria e bujqësisë dhe pyltarisë në vazhdim të aktiviteteve kanë krijuar edhe 4 pika të reja ushqyese për qendën ndacak që në total bëhen 8 pika të njëjta për qendën në Ferizaj. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka treguar detajet e këtij aktivitete. Të njëjtin aktivitet për vendosjen e 4 pika ushqyese kemi pas edhe vitin e kaluar dhe më të parë rëndësinë dhe funksionalitetin e këtyre pikave kemi vendosur edhe këtë vit ta implementojmë të njëjtin projekt dhe të vendosim edhe 4 pika të tjera, që gjithsej janë 8 pika ushqyese të vendosura nga ona e drejtorisë së bujqësisë dhe në momentin kur këto 4 pika do të pranohen teknikisht nga ona e menaxherit të kontratës, operatori ekonomik ka obligim që të njëjtat pika, domethënë 8 pika, t'i furnizojë me ushqim brenda 6 muajve të ardhshëm, me ushqim dhe ujë të pijes për të gjithë qendën ndacak që gravitojnë nëna këtyre hapësirave. Kemi menduar që largimi nga pjesët e dënduna të qytetit kom ish vendos një numër të madh të qenëve ndacak në këto pika ushqyese dhe normalisht që jemi kujdes edhe për mirëqenjen e këtyre qenëve ndacak përderisa metodë vetme për trajtim të këtyre qenëve e kemi kopjen, sterilizimin, vaksinimin dhe lëshimin derim tani dhe në momentin kur kemi drejt ligjore që ta paksojmë në mënyrë humane numrin e këtyre qenëve, atëherë do të vazhdojmë me implementim edhe projekte të tjera. Lokacioni i pikave kryesisht është jashtë zonave urbane, teksa drejtori thotë se shpresojnë që këto pika do të zhvendosin qenë nga qytete. Janë nëpër vende ku neve kemi konsideruar që nuk paraqesin problem për shtetort, ja është njëna prej tyre është për tej parku të Liria, tjetra është rreth kompleksit të shkollave aty ku mendojmë që është një numër i madh i qenëve ndacak, pra një thertore afër fshatit Sajev, në një lokacion rreth fshatit Varosh, dhe këto pika po mendojmë që kanë me zhvendos numrin e madh të qenëve ndacak që është në qytet dhe me një mënyrë i zhvendosim jashtë qytetit dhe ju sigurojmë ujë dhe ushqim. Por derisa ju ofrojmë ushqim dhe ujë të pijes në këto pika, unë po besoj që në numër i madhë prej tyre kam u zhvendos në për këto hapsira, po i lusë gjithë qytetartë brenda dhe jashtë qytetit të Ferizaj që nëse hasin në personat të papërgjeshëm që bëjnë transportimin e qenëve ndacak dhe lëshimin e tyre, pavarësisht në cilën do hapësirë, të na njoftojnë neve si drejtori dhe të marrim gjitha masat që këta personat papërgjeshëm të marrin dënimin e merituar në bazë ligjeve të aplikueshme në Kosovë, sepse nuk e kemi pas këtë problem para ca kohë, mirë po personat papërgjeshëm bëjnë transportin e qenëve ndacak nga komunat tjera dhe i lojnë me një mënyrë për rreth qytetit Ferizaj dhe në përfshatrat të komunës sonë. Ndërsa edhe 2 pika të tjera do të krijohen më vonë, ka treguar drejtori Burim Bajrami.